sa i përket mediave në gjuhën serbe. Unë këtu e kam faqen e RTS-s në Facebook, mund ta hapni ju. Edhe po jav lexoj, ne e kemi akreditu këtë bashkë me Tanjugun, po jav lexoj vetëm fjalinë e parë. Na lokalni izbori na Kosovu i Metohiji. Na Kosovu i Metohiji danas se održavaju lokalni izbori koje su raspisale privremene prištinske institucije. Kjo është gjuha që e përdor e, Radio Televizioni Serbisë si e, mediumi më i madh bashkë me, me Tanjugun në raport me zgjedhjet në Republikën e Kosovës. Natyrisht, bazuar në kodin e sjelljes së mediave, bazuar edhe në ligj, po edhe në rregulloren, çka është 08, unë vërtet kërkoj që të deakreditohen RTS-ja në këtë rast edhe Tanjugu për shkak gjuhës së urrejtjes dhe dezinformatave që i përhapin në lidhje me zgjedhjet e sotme në Republikën e Kosovës. Faleminderit.